Optimizmi. Një kërkim i ri shkencor ka zbuluar se optimizmi ka një ndikim të dobishëm në shëndetin e njerëzit. Ai rrit sistemin e tij imunitar, dhe kjo është arsyeja që ne e shohim ndikimin e mirë të fesë në jetën psikologjike dhe fizike të një besimtari. Sa më shumë që besimtari të besojë tek Allahu, aq më i shëndetshëm do të jetë dhe aq më i fuqishëm do të jetë sistemi i tij imunitar. Allahu, që qoftë i madhëruar, thotë: "Thuaj, o robët e mi, që e keni ngarkuar me shumë mëkate veten tuaj, mos e humbisni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, sepse vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet. Ai është falësi dhe më i mëshirshmi." Le të vështrojmë këto fjalë dhe të mendojmë për to. Mos e humbisni shpresën. Të gjitha këto fjalë janë urdhra nga Allahu, që qoftë i madhëruar, për robët e tij, për të korrigjuar mënyrën e tyre të menduarit dhe për të qenë optimist, për të menduar pozitivisht dhe për të pasur gjithmonë shpresë.